Porosia e tretë, të cilën e themi një kohë të gjatë, është dëshira e flakë që secili prej nesh të bëhet ushtar i kësaj feje, të bëhet flamurtar i kësaj feje, të bëhet hizmeqar i kësaj feje, të bëhet ndihmtar i kësaj feje. Po, këto janë detyra dhe obligime me të cilat nderohet muslimani. Nëse na të gjithë, që nga i vogli, që nga më i vogli dhe të më i madhi, që nga më njeriu që ka më pak detyri, dhe ata që ka më shumë detyri, nuk angazhohemi për ta shërbyer këtë fe, atëherë edhe zgjerimi dhe përhapja kësaj feje mbetet do të me vonesë. Për këtë shkak, kjo fe nuk është pronë vetëm e hoxhallarëve edhe atyre që e njohin, por është pronë e të gjithë muslimanëve, dhe për këtë shkak të gjithë kanë detyrë dhe obligim të kujdesen për te, të shërbejnë atë dhe të punojnë për të ngritë fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala. Fundi-fundit shpërblimi të cilin e fiton besimtari duke ua përhapur këto fjallë të mirat të tjerëve është shumë i madhë. Mjafton hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të bëhe shkak te për udhëzimin e njerëzit është më mirë për ty se të kesh deve të kuqe apo të kesh dynjan dhe shakon te siç ka ardhur në hadithin tjetër.